Sekretari i përgjithshëm i OKB-s, Antonio Guterres, u bëri thirrje të mërkurën paleve në lindjen e mesme të parandalojë një përhapje të konfliktit, ndërsa në veri të Izraelit njerëz i nxitonin për të gjetur strehim nga goditjet që vinin nga Libani i Ugor. Jam i shqetësuar nga shkëmbimi i zjarrit rishtazi për gjat vijës blu dhe sulmet që u njoftuan se u bën nga Libani i Ugor, u tha gazetarëve zoti Guterres në selin qendrore të OKB-s. Via Blu është via ndarëse mes Izraelit dhe Libanit, e cila patrullot nga paqëruajtësit e OKB-s. O bëhet thirrje të gjitha palëve dhe atyre që kanë influencë te këto palë, të shmangin një përshkazim dhe shtrirje të mëtejshme, më tha ai. Grupi militant libanez Hezbollah, i mbështetur nga Irani, kontrollon Libanin jugor. Ekziston frika se si ky grup do të bëhet pjesë e konfliktit në mbështetje të Hamasit. Në vitin 2006, Izraeli dhe Esbolahu bën luftime 33-tore në Liban. Sekretari për gjithë shumë jo këbës, thasë në bank të vazhdoqshme me u dhe heqesit në rajon për të parantajluar një përhapje të konfliktit. Ambasadori e Gjermanistë të Serbian ke Konorat ka thonë se një gjarit e 24-tore në fshatin Bajnsk në verit Kosovës duhet të siarohet dhe se gjendja duhet të qesohet. Situata aktuale nuk është e qëndrueshme për njerëzit në Verit Kosovë se asë për njerëzit në Serbi dhe Kosovë në përgjithsi, tha Konrad për Gazetën Blitz. A ju tha se është rëndësishme të kryojnë kushte për ikhtimin e dialogut për normalizimin e mardhonive në dërmjet Kosovës dhe Serbi sa më shpejt që djetë e mundur, për zbatimin e marveqës e Bruxellit nga vidit 2013, duke përfshire dhe kryimin a stacionit komunave me shumit serbe si dhe zbatimin e dy marveqëve të arritur akto vit në Bruxell dhe orë. Konrad pashtu theksoj domos do e mbajtjes e zgjedeve lokale në komunat e Kosovës me shumit serbe, dhe këthimin e profajsuazve politik të serve në institucionet e Kosovës. Pasulmit kundur policisë Kosovës më 24 shtatorë në Bajnës ku uvra një polizë dhe të resulmues, nga bashkimi evropian në dërguan sinjale se masat ndaj Serbisë janë të mundshme, nëse vërdetohet sa jo ka lidhje me këtë sulm. Serbia i ka edhur poshtë akuzat e Kosovës sa jo që ndronë pasulmit të cilësuar nga autoritetet kosovare, si tentativ për të aneksuar veri unë e Kosovës. Më dy të torës të dhënë si bashkimit evropian, Peder Stano tha se Bruxelli është në pritit të rezultateve të plodat të etimeve, që do ketë një pasqyrë të qartë asaj që ka ndodhur dhe se në bastë asaj vendet antare do të marrë i vendime për fshirë edhe në një mas të mundshme kundur Serbis. Masa ndaj Serbis kërkua në të njëjtë në ditë Kryeministrat e Kroatsis dhe Shqipërisë Andrej Plenkovic dhe Edi Rama, para prakisht presidenti Serb Aleksandr Vucic kishtë e deklaruar se sekretari Amerikanin shtetit e Antoni Blinken i ka përmendur një mundësit të tilë në një biset telefonike. Deputeti Parlamentit Evropian, Gjin Lin Lakapel, në një pronocim për agjensin serbe të lajmeve, Tanjug, ka pretenduar se Kosova nuk ka legjitimet për të integruar në bashkimin Evropian, teksa ka vlerësuar se vimësia rrje dhe se destabilitetit në Kosovë vjen pikërisht nga vetë BEA se bashku me shtetet e bashkuarat e Amerikës. La Capelli, cili ishte pjestari partijës franceze, të ekstremit të djath të ubimi nacional, që njët për politika urtë nacionaliste ka deklaruar se Kosova është pjesë historisë e Sërbis, dhe ajo nuk ka legjitim të integrohet një të ardhme të afërt në BE. A e gjithashtu ka akuzuar për endimin, se po kërcënon serbet për ta njërë Kosovën, kjo është qëndrimi yn të cilin i përmbami brenda BE-s, pes shtetën tajnë këtë pikë pamje, gjërësisht pes shtetën janë kundër hyrës e Kosovës në BE, dhe Shëbat dhe autoritetet e BE-s po bëjmë presion shantash dhe kërcënim dhe i Serbis, nëse nesër nuk e një Kosovën shtetë duke përdor një pse do marveqje ka pretenduar e rë deputeti frances. A i ka konsideruar gjithashtu se nuk të të ketë përmisim të situatës në Kosovë as normalizim të mardhanjeve Kosovë-Sërbi, për drejsa bëja, vashton, verbërin dhe e sajt dhe për drejsa kapet pas obsesionit që Serbet a njojnë Kosovën si shtetë të pavarur. Por dalim nga Kosova pro-Evropian, perspektiva Sërbis rrejt bëjes është ende e pasikurt, gjithashtu mbetet e paqartë njëse Sërbjetët të ndjek politika të favosh me stabilitetit rajonal. Sërbia gjatë gjithë historisë saj ka mërshuar si pas një daullë dhe krejtë ndryshme nga pjesa tjetër e botës përëndimore, duke mitizuar të kaluarën.